ish konkurentja e emisionit të dashurisë, tha se harxhon 3000 euro në muaj. Fatma këshillon vajzat të reja. Ish konkurenti e emisionit të dashurisë, Enisa bëri gjyrën e rjetit pasi ka qenë ftuar në një emision televizive. Foli për jetën pas largimit nga programi dhe për njohje të reja me një djalë nga Londra. Ndër të tjera, duke mos u shpëtuar nga çmimeve të moderatorit, Enisa tregoi se harxhon 3000 euro në muaj, të cilat i merr nga njerëzit e mamit të saj, të cilët jetojnë në Itali. Pas kësaj deklarati të Enisës ka ardhur një reagim i ashpër nga Fatma. Përmes një postimin instastory ku shpreh se këto deklarata nuk duhet të promovohen pasi nxisin gjuhën e dhunës ndaj vajzave. Fatma ju bën thirrje vajzave të mos shiten për 5 klikime por të mbrojnë veten. Po mjaft promovuat këto idiotësira se harxhoni çdo gjë. E çna plasi, e çna duhet sa harxhojnë dynjaja. As nuk të intereson se ku gjen. Është interesi publik përveç se nxisni gjuhën e dhunës ndaj këtyre vajzave, por mblidhni edhe mleft të tjera. Nuk duhet të shiteni absolutisht për asgjë, ka thënë ajo ndër të tjera.